Mirë, fillojmë me grafikët nga jeta reale. Është e rëndësishme që nga jeta reale ne të mund të modelojmë dhe të skicojmë funksionet e ndryshme, problemin që mund na jepet nga jeta reale, ta modelojmë me anën e një funksioni dhe ta paraqitim në atë funksion duke dhënë zgjidhje të problemeve që mund na shtrohen nga jeta reale. Atëherë, si duhet vepruar në këto raste të tilla? Se mund të kemi një problem dhe detyrohemi që ta zgjidhim atë po duke menduar me çfarë varësie funksionale të paraqit, si mund të kryej veprimet e mëra. Tani, nga funksionet që kemi parë dhe të cilat ju besoj njihni shumë mirë, do mendoj që problemet e ndryshme reale që mund të hasni në praktik, ti parashtroni me këto lloj funksione që keni parë. Për shembull, çfarë funksione? Funksione mund të kesh një funksion të varësisë lineare. Mund të kesh një funksion kuadratik. Mund të kesh një funksion të fuqisë së tretë, mund të kesh një funksion trigonometrik ose mund të kesh një funksion eksponencial. Gjithsesi, këto janë varësi të problemit real që ke për të paraqitur. Këtu kemi marrë një shembull të një problemi. Një problem i tillë, të cilin nuk e kam shkruar, po është i tillë që matim rënje temperaturës, domethënë ftohje në fund fundit të një lëngu me një enë. Duke matur për çdo minutë ndryshimin e temperaturës, sa do të jetë temperatura në çdo minutë. Dhe fillojmë nga momenti fillestar, të cilin e quajmë momentin 0. Në momentin 0, temperatura fillestare e lëngut ishte 95, çfarë do lloj lëngu që të jetë. Pastaj, mbas një minute, në minutën e parë do të jetë 50, në minutën e dytë do të jetë 28, në minutën e tretë 18, 4, 11 e kështu me radhë. Nga kjo tabelë, ne përsëri, po ta shikojmë me kujdes, nuk nxjerrim dot në një përfundim të saktë, nëse është në një varësi e përpjesimit të drejtë, apo përpjesimit të zhdrejtë, apo ka ndonjë varësi tjetër kuadratike, as i të mendosh, nuk del shumë me qartë. Atëherë do të mundohemi që të thresim në ndihmë paraqitjen grafike. Prandaj kur i trajtuam te grafikët ju theksova që ka rëndësi të madhe të njohësh kur një funksion të njohësh edhe nga ana grafike, nga ana gjeometrike si paraqitet funksioni. Nëse i ke të dyja, atëherë je kompletuar për funksionin. Domethënë, di anën analitike të funksionit, po di edhe anën gjeometrike. Nëse e shikon të paraqitur një funksion në anën gjeometrike, atëherë mund t'i bësh interpretimin analitik. Dhe ky problem më së miri na ilustron këtë gjë që ne në mënyrë me tabelën që kemi këtu nuk mund të nxjerrim ndonjë përfundim që të gjejmë në mënyrë analitike të nxjerrim se kush është ky funksion. E marrim në ndihmë grafikun. Atë duhet të ndërtojmë grafikun e këtij funksioni. Grafiku i funksionit në përgjithësi. Sa herë duam të shikojmë të shqyrtojmë grafik nga problemet e jetës reale, ne duhet jemi të kujdesshëm që prandaj kam sënuar këtu kujdes boshtet, duhet të jemi të kujdesshëm që boshtet të bëhen në mënyrë të tillë që të jenë të lezueshme. Domethënë kushdo që ta shikojë boshtin të kuptojë çfarë është shënuar në njëra dhe çfarë është shënuar tjetër. Konkretisht këtu kemi shënuar kohën, në çfarë? Në minuta, siç e kemi në tabelë. Këtu kemi shënuar pozicion vertikal, temperaturë, në çfarë? Në gradë Celsius. Tjetër, duhet jemi të kujdesshëm edhe për ndarjet që do të bëjmë. Ndarja e njërit bosht vertikalit, për shembull, nga boshti horizontal mund të ndryshojnë në madhësi, por në vetvete midis tyre duhet të jenë konstant. Ashtu duhet të jetë edhe kriteri për boshtin horizontal. Duhet i bësh ndarjet, duhet i bëjmë ndarje me të njëjtën hap, me të njëjtën madhësi ose gjatësisë segmenti, po të mendojmë kështu. Atëherë, duke dashur të ndërtojmë grafikun, hedhim koordinatat. Këtu sa herë kemi një tabelë, ne gjithmonë idenë e çojmë tek koordinatat e një pike. Pse themi kështu me koordinatat e një pike? Sepse grafiku në fund fundit është një bashkim i të gjithë pikave të që njefti. Këtu konkretisht kemi pikat veçanta. Çdo pikë e hedhur në planin koordinativ paraqitet me koordinatat. Këtu sipas boshteve që kemi, boshtin e x me ke zënësuar me kohën dhe boshtin e y me temperaturën, kjo përfaqëson x-in dhe y-in në idenë tonë që kemi të boshteve. Atëherë, për çdo çift numrash këtu, kemi një pikë fikse të caktuar. I ndërtojmë këto pika që kemi këtu, të gjitha pikat me radhë, për 0, 95. Atëherë, fillon nga 0, nga 95. Për 1, 50, kemi një hulje të menjëhershme të temperaturës. Për 2, 28,
për 3, 18, e kështu me radhë. Duhet jemi të kujdesëm kur të ndërtojmë këtë. E bëm grafikun. Tani, a jemi në gjendje të sqarojmë se çfarë na jep, çfarë funksioni na paraqet ky grafik? Se këtë kishim në detyrën e të shikonim nga shembulli që kemi ne, e kemi kështu të ndërtuar me tabelë, me të dhëna. Po çfarë na paraqet grafikisht dhe nga ana funksionale? Grafikisht e ndërtuam grafikun. Si funksion, po të shikojmë me kujdes, këtu kemi të bëjmë sipas kurbës të paraqitur. Nëse I rikujtojmë edhe një herë leksionin e parshëm që bëm që grafikët e formës të këtill ose forma që ishte kështu në këtë rast, janë grafikë eksponenciale. Atëherë këtu kemi të bëjmë me një funksion eksponencial. Çfarë funksioni është? Është zvoglues. Atëherë aja do të jetë me vogël shenjë. Kaq I japim zgjidhje këtij problemi. Tani problemi mund të thellohet edhe më tepër, por nuk ju takon juve në programin tuaj, do të shikojnë vitin e ardhshëm. A mund të përcaktojmë vlerën e as? Nëse dikush është interesuar, mund ta gjej vlerën e as. Si mund ta gjejmë? Zënësojmë x, y-in në vlerat këtu që kemi dhe mund të gjejmë me logaritëm ose me mënyra të tjera të cilat ju mund t'i ulumtoni dhe mund t'i gjeni vetë këtu. Si shembull tjetër kemi paraqitur një problem që ka të bëjë përsëri nga jeta reale. Është një problem që ka të bëjë me pagën mujore të një shitësi. Dhe është përcaktuar nga pronari të cilin e ka punësuar që një pagë mujore e ka fikse 50.000. Ama në çdo shitje që do të bëj, ka dhënë dhe një kusht për të nxitur shitjen. Në çdo shitje paga mujore do të shtohet dhe 12% të shitjes, të vlerës së shitjes. Domethënë, nuk do të qëndroj me 50.000 lekshin, por do të ketë edhe një shtesë. Kush është kjo shtesë? Në varësi të xhiros që do të bëj të shitjes që do të bëj. Atëherë, po e shënoj me X në shitjen që do të ketë. Vem kushtin që shitja, nëse do të diver kushtin pronari I dyqanit, shitja do të marrësh këtë marrëveshje, do ta bëjmë këtë marrëveshje, mund të thuhet, deri në 200.000 lekë shitje. Atëherë, X-i, vlerat e X-i lëvizën që nga 0 deri në 200. Kush do të ishte funksioni? Funksioni është një si me disa probleme që mund t'i mendojmë kështu për shembull. Një problem të jetës së përditshme. Futemi në taksi dhe në momentin e hyrjes në taksi, taksisti xhiu shënon tarifën fikse para se të fillojë. Pastaj për çdo kilometër ke një tarifë shtesë. E njëjta gjë është edhe këtu. Atëherë këtu kemi të bëjmë me një funksion linear. E do të ishte 50.000 që ishte paga pa shitur gjë, plus në varësi të shitjes 12% të x-it. Në mënyrë grafike tani do të paraqitim këtë funksion, këtë problem praktik. Këtu kemi bërë një tabelë në vlerat e x-it, vlerën shtesë 12% siç e kemi 0% 12x dhe pagën mujore që do të marrë punonjësi shitësi aty. Dhe fillojmë për japim vlera që nga 0 deri në 200.000 tham. Atëherë në 0 shtesa do të jetë 0 se nuk ka shit fare, 50.000. Nëse ka bërë një shitje prej 50.000 lekësh, atëherë ka një shtesë prej 12%. 12%, 50.000 lekësh, 6.000. Pastaj paga mujore që do të marrë, nëse do të ndaloj me këtë shitje, do të deri në fund muaj me këtë shitje do të jetë 56.000. Nëse do të rritet 100.000, do të kemi një shtesë prej 12.000. Do të kaloj paga mujore 62.000 dhe kështu me radhë derisa të marrë në shitjen maksimale në sipas marrëveshjes që është bërë. Këto të dhënat që kemi paraqitur në tabelë do të mundohemi të hedhim në grafik. Atëherë, kujdes kur të bëjmë grafikun, bëjmë një sistem boshtesh koordinativ, në boshtin horizontal vëm x-in, domethënë vlerën e shitjes që ka bërë punonjësi shitësia. Kurse në boshtin vertikal pagën mujore në total sa do të marrë. Dhe sipas vlerave këtu ne do shikojmë koordinata të parën, të dytën, të parën, të dytën, të parën x, y, x, y. Pra x I shitja dhe p paga mujore që do të marrë në total në fund të muajit. Për shitjen 0 50, për 50.000 do marr 56.000, ja ku e kemi paraqitur këtu, e kështu me radhë janë të gjitha këto pikat. Kështu e ndërtuam grafikun e këtij funksioni, e këtij problemi real, të cilin ne e kthyem në një grafik, duke ndërtuar funksionin, e ndërtuam dhe mënyrë grafike. Grafikisht tani, ky funksion na paraqitet me një vi të drejtë. Dhe vi të drejtë dihet që është një varësi lineare, prandaj përputhemi plotësisht me funksionin që kemi paraqitur në fillim fare këtu për pagën mujore të punonjës. Këto janë dy aspekte të cilat na ndihmojnë ne ose na orientojnë për të modeluar një problem praktik nga jeta reale
dhe për ta sjell atë, për ta modeluar në mënyrë analitike me anë e problemeve dhe funksioneve të cilat ne jemi në gjendje të studiojmë dhe të nxjerrim konkluzionet tona, siç vepruam për këto dy raste. Në rregull, kaq për këtë temë.